Studentët e mjekësis vijojnë me protestat edhe gjatë ditës së sot, me protest kjo që është zhvendosur për para Ministrisë e Arsimit, ndërsa për detajet du të kemë në lidhje të drejt për drejt kolegen Ornelën, pikërisht për të folur më gjërësisht sa i takon edhe kërkesave të studentëve, por edhe reagimeve të autoriteteve. Të përshëndes Ornela, cili ka qenë pikërisht edhe dokumenti apo kërkesat që kanë paraqitur studentët për këtë protest të sot me drejtuar autoriteteve patjetër. Tash më dihet prej ditës që studentët janë në kundërshtim, le themi, të projekt drafti që po mendon Universiteti i Mjekësisë së bashku me Ministrinë e Arsimit dhe Ministrinë e Shëndetësisë, një nismë për të frenuar largimet e mjekëve nga Shqipëria në kushtin që ata duhet të punojnë 3 vjet në Shqipëri pas përfundimit të studimeve. Është le themi një kontratë që ndoshta do të propozohet nga Ministria e Arsimit dhe Shëndetësisë dhe Universiteti i Mjekësisë, me kushtin që studentët të vijojnë në kushtet aktuale, pra me tarifat aktuale, në të kundërt do detyrohen të paguajnë, të paktën sipas rektorit Arben Gjata, rreth 3000 euro në vit për shkollimin e tyre. Ndërkohë ditën e sotme, ashtu siç kishin paraemëruar studentët të Universitetit të Mjekësisë dhe veçanërisht të degës së mjekësisë që preken, le themi, nga ky projekt draft, e kanë nisur protestën tek rektorati dhe më pas janë zhvendosur në këmbë, kanë marshuar drejt Ministrisë së Arsimit këtu ku ndodhemi aktualisht. Ditën e sotme të gjithë studentët një zëri, përfshi edhe Unionin Studentor, kanë kërkuar anullimin e menjëhershëm, le themi, të propozimeve apo të projekt draftit të hartuar nga universiteti dhe dy ministritë respektive, ajo e Arsimit dhe Shëndetësisë, pasi sipas studentëve përbën shkelje të drejtave të njerëzit për të ndjekur ose le themi për të ushtruar të lirë profesionin e tyre ku ata dëshirojnë. Në fakt Loneta, unë do të përpiqem që të marr disa studentë të mjekësisë të cilët kanë dalë në protest. Përshëndetje. Ju pash pak më parë që varët bluzën e bardhë në kangjëllat e Ministrisë së Arsimit. Është një formë proteste, përse e lat aty bluzën e bardhë? Është një formë për të treguar që propozimi i dhënë nga ministria është totalisht i gabuar. Është propozuar një rritje tarife që supozohet se është reale, ndërkohë që çdo individ që ka shkelur një herë në fakultetin e mjekësisë e di që kostoja që shpenzojnë studentët e mjekësisë nuk mund të jetë kursesit jetaj, nuk mund të jetë kursesit jetaj me kushtet që kemi, dhe nga ana tjetër vendoset një punësimi detyruar ku ka nevoja deo. Në fakt, ju besoj kur keni hyrë në Universitetin e Mjekësisë pak a shumë kishit qenë me planin për të vijuar, për qëndruar në Shqipëri, apo keni një plan, le themi, për të larguar? Si e keni menduar? Plani ka qenë fillimisht për të ndetur në Shqipëri, deri para një jave, plani ishte që pas përfundimit të studimeve të mjekësisë përgjithshme, do punoja një apo dy vite në si mjek e familje para se të vazhdoja specializimin për experience, por kur vendosesh para një detyrimi dhe për më tepër kur vendosesh para një pozicioni pune që është i caktuar paraprakisht për ty, të ndryshon mendja domosdoshmë. Pse? 4 vite kam jetuar në Tiranë dhe kam ndërtuar jetën time këtu dhe familjen e kam në Durrës dhe një pozicion pune që do lirohet nuk do jetë në asnjë nga ato qytete, pasi janë qytete shumë të popullore dhe nuk kanë nevojë për mjek. Kështu që do të thotë që 25 vjeç do më duhet të shpërngul jetën time totalisht në një qytet ku ka nevojë deu, gjë që edhe për mua nuk është është problem kjo për ju të punoni në Korçë, të punoni në Burrel, në Sarandë apo në një vend që ndoshta ku ka nevojë, pasi ju jeni mjek. Po. Është problem. Mendoj se çdo student ka nevojë për mundësinë që të shprehë argumentet e tij, ka argumenta plot. Mendoj se të gjithë duhet i bëjnë pyetjen vetes, unë si profesorin, si çfarë do lloj fusha do zgjidhja të lija jetën time 3 vite të shkoja në një qytet tjetër, vetëm se ka nevojë deo, se nuk mendoj se do i bënin shumë njerëz. Okay, po, misioni mjekut ndryshon nga profesionet e tjera. Dhe ju këto e keni bërë që në fillim kur bëni betimin e Hipokratit. Po. Asnjëherë nga ne nuk do të rriqet pas betimit të Hipokratit. Ne investojmë 3 vite më shumë se çdo student tjetër dhe do vazhdojmë të investojmë më shumë, por nga ana tjetër kur duket qartazi që nuk mendon askush për ne, do duhet mendojmë ne për veten. Çfarë kërkoni sot nga Ministria e Arsimit, meqense jeni vendosur këtu? Ministria e Arsimit ka propozuar kontratën e parafolur. Ne kërkojmë të anullohet propozimi dhe të përmirësojmë kushtet jo vetëm të studimit, po edhe të shëndetësisë. Me këto kushte edukimi që kanë studentët e mjekësisë, që kanë formim praktik minimal,
është e rrezikshme edhe për jetën e pacientit që të çojë një mjek pa eksperiencë në një zonë ku nuk kanë asnjë profesionist tjetër që t'ju japi. Ju pasoj jeni student me mesatare të lartë. Sa paguani tarif shkollimin për mjeksin aktualisht? Më tha që jeni viti 4. Po. Tarifa e plot është 450.000 lekë vjetra. Studentët që kanë mesatare mbi 6 apo 6.5 paguajnë gjysmën e tarifës dhe studentët e mjeksisë që kanë mesatare mbi 9 nuk paguajnë tarifë. Ju vet sa paguani në vit? Po gjysmën tarifa. 225.000 lekë. Po. Merrni bursë? Jo. Edhe studentët që kanë mesatare mbi 9 supozohet të marrin bursa, po ka gjithmonë problematika me daljen e bursave, plus që bursa është minimale dhe nuk mbulon asnjë kosto. Faleminderit. Ndërkohë Loneta, siç mund ta shohim, studentët vijojnë të qëndrojnë para sheshit, para Ministrisë së Arsimit, për të protestuar dhe për të kundërshtuar nismën e Ministrisë së Arsimit, të Shëndetësisë, por edhe universitetit. Ajo që të bën përshtypje në fakt në protestën e sotme ndryshe nga ajo e ditëve më parë, janë le të themi format e protestës që në një farë mënyrë të sjellin ndërmend mënyrat e lëvizjes për universitetin, protestës që kanë organizuar studentët edhe më herët në po këtë shesh. E kuptoj, duke kujtuar këtu edhe protestën e vjetorit 2018. Mirë, do doja që të ndaleshim pak edhe tek reagimet që kanë pasur autoritetet, se këto kërkesa i drejtohen pikërisht atyre ministrive, gjithashtu po themi përfshim këtu edhe Ministrinë e Shëndetësisë, jo vetëm të atë të arsimit, rektoratit e gjithashtu edhe rektorit të Universitetit Mjekësisë. Në fakt, ditën e djeshme, rektori Universitetit Mjekësisë, doktor Arben Gjata, ka bërë një dalje për mediat ku ka sqaruar se ende nuk ka një vendim konkret, sipas si jemi në një fazë diskutimi mes grupeve të interesit që janë studentët, Ministrisë së Arsimit, të Shëndetësisë dhe Universitetit. Por gjithashtu, zoti Arben Gjata ka sqaruar, le themi, paketën mbështetëse që po propozohet sa i përket punojësve, mjekëve të rinj që do të dalin në sistem, dhe sigurisht nëse ata do të kundërshtojnë marrëveshjen me qeverinë shqiptare, do të ketë një tarif disi më e ulët se ajo që paguhet aktualisht në universitetet private të mjekësisë. Le të ndjekim kronikën e përgatitur Loneta në lidhje me qëndrimin e rektorit të Universitetit të Mjekësisë. Rektori Universitetit të Mjekësisë flet për politika që synojnë të mbajnë mjekët në Shqipëri. Ende nuk ka asnjë vendim konkret, por sipas Arben Gjatës, propozimet janë hedhur për diskutim me grupet e interesit. Një nga propozimet që është bërë nga ana e qeverisë ka qenë sigurimi vendit punës mbas mbarimit të studimeve në sektorin publik, e shoqëruar kjo me lidhje me një kontratë për të shërbyer 3 vjet në Shqipëri, duke mos i përjashtuar gjatë kësaj periudhe tërvjeçare nga marrja e specializimeve, nga dhjetë specializimeve, ku përfshihet që nga futja e kredive të buta, që nga rritja rrogave. Gjatë një dalje për median, rektori Gjata sqaroi se ende nuk është vendosur nëse politikat e reja që do të frenojnë largimet e mjekëve jashtë vendit do të prekin edhe studentët aktual apo vetëm të rinj që pritet të hyjnë në këtë program studimi. Edhe pse ende nuk ka një tarifë fikse, sipas për llogaritjeve të universitetit, afro 3.000 euro në vit mendohet të jetë pagesa e shkollimit për studentët e mjekësisë që refuzojnë të punojnë në Shqipëri 3 vjet pas studimeve. Në qëfë se do të llogarisim me vëndet njashme si Shqipëria, që kanë të njëti nivel ekonomik, financiar e tjerë, shkonë rrëth 3.000 euro në vitë. Parë se të marrë është një vendim, se është një vendim shumë i rëndësishëm, të dësh vëndin dhe ti kështë të punosh jashtë. Do ishte mirë që të hynë dhe të aprovoni sistemi shëndetësor. Dhe kjo do ishte në të mirë të tyre, profesionalisht, dhe naturisht do ishte indim për qytetarë shqiptarë, sepse arsimimi në Shqipëri, pjesa dërmuese e parave që shpenzohen, janë paratë publike, janë paratë taksapaguesve shqiptarë. Studentët aktual të mjekësisë kanë paralajmëruar vijimin e protestave për të kundërshtuar politikat që sipas tyre ndalojnë lëvizjen e lirë. E kemi dëgjuar kështu edhe përgjigjen që ka dhënë zoti Gjata për CNN, por do të ndaleshim pak pikërisht edhe tek ecuria e kësaj proteste, nëse kërkesat nuk plotësohen, Ornela, si do të vijë protesta? Loneta, edhe njëherë të lutem se për shkak të zhurmës edhe të thirrjes së studentëve kanë pamundur për është e kuptueshme. Si do të vijë protesta në rast se kërkesat nuk plotësohen, ishte pyetja.
të paktën studentët deri tani po përgatiten, me sa duket po përgatiten ndoshta edhe për të lëvizur, i kanë lënë afat Ministrisë së Arsimit, Universitetit të Mjekësisë dhe Ministrisë së Shëndetësisë 2 ditë kohë pra fundjavën për të pasur një dalje publike, një reagim në lidhje me kërkesën e tyre për anullimin e menjëhershëm të projekt draftit që i detyron studentët e rinj të mjekësisë të punojnë 3 vjet pas studimeve në Shqipëri, në të kundërt do duhet të paguajnë tarifën rreth 3000 euro në vit, siç deklaroi edhe rektori i Universitetit të Mjekësisë Arben Gjata. Mirë, Ornella, kemi pasur mundësi kështu të shohim edhe drejt për drejt pamjet nga kjo protestë. Unë të falenderoj për lidhjen e drejt për drejt dhe për detajet që përcolla.